E të ta shurmeq në tinguj dhe klarinetit. Ne kemi këtu mjeshtin e klarinetit Akim Hajrullahu, njerit edhe këngëtarin. Mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Keni ardhur Enkas nga Shkupi për emisionin e 3 ditës kësën të bërë. Pikrisht. Fillimisht urime për albumin tuaj të tretë, që titulluat Kur Hana Del. Pandi. Na thuaj se është e vështirë deri në realizimin e albumit tuaj të tretë. Po, me të vërtetë, s'pari kisha dashur t'ju falenderoj për ftesën. Kam ardhur me shumë kënaqësi dhe njëkohësisht t'ju falenderoj për këtë mikpritje shumë të ngrohtë në këtë televizion. Ju uroj me të vërtetë shumë fat, sukses në punë. Sa i përket pyetjes tuaj, albumi, do më thonë, është albumi imi tretë, ky. Nuk ka qenë e letë të arrij deri në albumin e tretë. Kam shku ashtu shkallë mbas shkallë. Dhe albumin tim tretë mendoj se kam realizu me njerës shumë profesional dhe ka dalë një album që jam shumë i knaqur. Dhe ata që ju ka ra në dorë, që kam dëgju, kam shumë lavdrata, kam komente shumë të mira dhe është shumë parapëlqyer nga gjithë ata dëgjues. Këti albumi, për dallim nga albumet e mia më parshme, do ta kisha cek se ky album përmban edhe 5 këngë dhe tjerat janë instrumental me klarinet. Këtu, jo se unë nuk kam qenë i kënaqur nga ajo karriera ime e deri tashme, nga i suksesi im, sepse unë njihem si klarinetist më tepër. Mirë po, këto këngë i kam bërë me të vërtetë për çefin tim, po çka është diçka më interesante se jam pëlqyer shumë dhe jam jashtëzakonisht i kënaqur nga ky album. Prej e cilësh mos ke filluar të mirësh, domethënë me muzikë dhe të kesh instrumentin klarinetin? Kam filluar shumë i ri, meqense vi nga një familje muzicientash, e kam edhe babën klarinetist. Kush e zbulai talentin tënd këtu? Po sigurisht se prindi, do me thonë, si çdo fëmijë që në fillimet e ti, unë kam pas si idol të them babën tim, dhe kam fillu ashtu si shumë i ri, si me instrumentin e babës. Do me thonë, çdo herë kur e shifsha babën tim duke luajtur në instrument, dhe une aty më ka lindë ajo ide dhe Zoti më ka dhënë atë talent që e ka pa dhe prindit e une dhe më ka përkra qysh si fëmi dhe mendoj se jam i knaq deri më tani ku kam arrit dhe shpresoj të shkoj edhe më tutje me suksese më të mëdha. Shpresojmë edhe ne kështu. Pjesë e cilit grup jeni? Po ne gjatë këtyre viteve që mirem me muzikë, si fillim kam fillu do më thonë me grupin e babaj tim dhe axhallarëve të mi me grupin Seferët, me ato kam fillu si shumë i ri. Pastaj disa vite kam punu me një grup nga Gostivari, grupin Asband, tash ato janë grupi Remzi Osmanit, cilë i përshëndes shumë. Pastaj 10 vite kam punu me grupin Gazmendët dhe Aziz Muratin këngëtarin, kurse tash 3 vite kam bo grupin tim, Agim Band, dhe kemi përzgjedh këngëtarin Adnan Kamberi, si është një këngëtar i ri, po shumë i mirë, dhe kemi mjaft sukses, punojmë shumë mirë dhe jemi deri më tani shumë të kënaqur. Pas jemi te këngëtarë të ri, të cilët dita ditës po i shtohen skenës, çfarë mendimi keni ju për këtë? Po sjellin muzikë të mirë? Me të vërtetë ka shumë këngëtar të ri, shumë të mirë. Po kjo punë do me thonë, nuk është atë që dhe shumë sa kje kvalitet, po sa ditë prodhojsh, shfar prodhon dhe si e menagjon vetën, dhe shpresoj se edhe këta këngëtarë të ri do të kenë përkrahje, do të din të menagjon vetën dhe do të sjellin poplit atë më të miren nga vetja. Mirë po, jam, do me thonë, i bindur se ka shumë këngëtarë të mirë dhe sigurisht se tash muzika shumë e gjanë, dikush sjell vlera, dikush sjell antivlera, po unë shpresoj që populli t'i vlerëson ato të mirët dhe ato që sjellin vlera në muzikën shqipe. Po e shoh albumin këtu edhe dua që të më këndosh një nga këngët, këtu një refren shkurt e mua, po më pëlqen shumë kur të jesh e zemruar. Mund të më këndosh? Mu normalisht dhe gjithë teleshikuesve që po na ndjekin tani. Përgjithsi kam krijt këngët e lehta se unë i preferoj këngët më të lehta dhe kisha përzgjedh
pikën e parë, kur t'i eshe zemëruar, pak... Shkojmë? Do më thonë direkt live. Po, live, tani. Për gjithë shikusit e ju. Kur të jesh e zemëruar, e ja e më shiko. Kur të jesh pa qef moj zemër, e ja e të këndoj. Do të shkoj më diku larg, atje ku s'ka njeri. Do të jemi unë dhe ti, bashk veç ne të dy. O, shpirë të gjano zemëro, hej, ti e mal, ti e kënga ime o. O, shpirë të gjano zemëro, hej, ti e mal, ti e kënga ime o. Mëse që edhe shikuesit janë kënaqër me tingujt e kësaj kohë. Pak ashtu se me bo mu qelë, më sani zdi mu ndalë, kështu pak ma shkurt, ma mirë. Ku inspirosh për muzik? Kush është inspirimi ëtë? Me të vërtet, muzika veç tashmë është pjesë shumë e ngusht në jetën time, dhe nuk besoj se kam momente ku, dhe më thonë, tanë kohën jetoj me muzikë, si në veturë, si në shtëpi. Tash, faktikisht, unë e kam trashigu instrumentin e babës, tash instrumentin tim e trashigon djali im lavdrimi, dhe tanë kohën jam me muzikë, tanë kohën jam në studio, tanë kohën jam në prahenjët ndryshme, dhe faktikisht muzika është bërë pjesë shumë e rëndësishme në jetën tim. Keni provuar të shkruani tekstet e këngëve vetë? Me të vërtetë, kam provuar, po nuk e marrat guxim, dhe me thonë, se ti esh një tekst shkrues i mirëfillt, dhe me thonë, ajo, edhe ajo është të lindesh për atë punë, dhe nuk kam qefën të përzijem në shumë profesione ndryshme, ato e kanë të shkruesit që kemi shumë të shkrues profesional të ne shqiptarë, dhe po për qef kështu kam provuar dhe mendoj se di shkruaj ashtu mirë, po nuk e marrë guximin që edhe në atë punë të hy. E cilët janë bashkëpunëtorë të uaj? Po përveç në grupit tim që thash e kam formu grupin tim, bashkëpunëtorët e mi që punoj në për studio është gjatë vite bashkëpunoj me kompozitorin e minjor Ardian Kastratin dhe vllaun e tij Artanin, cilët i përshëndes shumë. Është një studio e re tash tani në Shkup, MP Sound, Plorati dhe Nusreti, kam miq shumë të afërt, kolegë shumë të mirë, bashkëpunoj edhe me ata shumë. Bashkëpunoj me Gjenin Argent Meqe, që ka një studio shumë të mirë dhe është një muzician shumë i mirë. Me Adrian Gajën, shumë kam bashkëpunuar me Bertan Aslanin, kur ishte në Macedoni, se tash është në Turqi. Bashkëpunoj pothuajse me gjithë studiot, kudo që janë, po me këto ma që kam ma tej për bashkëpunim, i cejka këto. A do të presim do një videoklip, ndo një bashkëpunim, ndo një këngëtar, që nga Kosova, Maqedonia, Shqipëria? Albumin tim e kam përfundu dhe këtu kam ba, albumi ka edhe 7 klipe, që jam shumë i knaqër nga realizimet e këtyre klipeve. Tasht normal, jemi të pregadit kanga të reja, instrumentale të reja, dhe sigurisht që dikun para vitit 3 ose mas vitit 3 do të dalmi me projekte të reja. Kemi edhe duet, dhe thonë kemi dy këngë duet me këngëtarin të cilin bashkëpunoj unë Adnan Kamberin. Dhe kemi këngë shumë të mira, kemi një sofër me këngë të vjetra. Dhe mendoj se do të ketë shumë risi në grupin tim. Cilat janë planet tuaja për të ardhmen tani, përveç albumit që... Po planët pak a shumë ti cek ato shka jemi duke i përfundu. Shpresoj të jemi vetëm shëndosh e mirë. Sezona vetëm është gati se e përfundu me, jam shumë i knasht nga puna e deri me tashme. Dhe ju uroj gjdo muzicienti, gjdo këngëtari, gjdo artisti vetëm të ketë shëndet dhe punë. Atë se kjo pune, atë sa mundosh, atë sa
e meriton, as do të kesh. Ne po të falenderojmë shumë që erdhe në emisionin e Trend Ditës tonë në TVR. Suksese në të ardhmen. Emisionin dua ta përmbyllim me disa tingujt të klaninetit tuaj. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi për mua. Ju përshëndes dhe uroj çdo të mirë gjithë stafit tuaj. Faleminderit. Agim Harullo, deri kthehemi përsëri me diçka tjetër.